O të ndërruar, duke ndjek mision pas misioni, nuk e kemi mbyllur këtë cikël, kemi përsëri profet të tjerë të rëndësishëm të jetës tonë si besimtar, por pyetja që do doja të bëja drejt për së drejti ishte, nëse do të kishte, do t'i jepte Zoti mundësinë të takoje të ringjallesh me një profet ose ta takoje tani. Kë profet do doje të takoje? Edhe pse mundësisht? Po kuptohet pejgamberin alejhiselam. Kuptohet, nëse do ma jepte shansa, inshallah po e shohim me në yndër. Domthonë shejtani s'bëhet dot si pejgamberi dhe si pejgamberi jon. Po do i thoja dy gjëra. Dhe i thoja pasht madhin Zot, që është një dhe një vetëm e zbojnë dy. Ku e gjetë atë forcë, ku e gjetë atë nivel besimi, që e instalove aq fuqishëm besimin kë një dhe një vetëm që është Allah. Edhe e dyta, dhe i thoja në e bon halal, që s'po e mbartim dot mesazhin e madh islam. Do i thoja që u bën shekuj që ne muslimanë s'po kontribuojmë ashtu siç duhet në shkencë. Ne muslimanë nuk jemi në nivelin e civilizimit që kërkon toka. Ne muslimanë nuk përshpëndajmë mirësinë e islamit ashtu siç duhet. Prandaj o pejgamberi madhi Allahut e di që je mërzit, po na e bon halal.